Ky emision përmban vendosjet produkteve. Spodi ajkom, vet lat mir? Apo dokna mir? Unë gjithë dokna mir. Po nejse, ka një her, është mirë mu dok edhe ma mirë se që dok është mirë. Për shkak se, njerëzit kanë qef mu duk bukur, njerëzit kanë qef me pa bukur, edhe shyqyr zotit, në Kosovë, tashmë, kemi qendra fantastike për duke estetike të bukur. Grave. Une sot në studio e kam ftuar njërën prej profesionisteve të para, njërën prej më të mirave në Kosovë, jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, e cila e i bën bukur qikat, nejse qikat e reja jo në të bukra vetë, po edhe neve gratë që jena në moshë për në ndreqin, po në regullojnë durët fantastike të cilat janë trajnuar prej Studio Angel, praktikisht, prej durve të Vjosa Metaj. Mamma mia,
de gjua mirza qërkinin mirë, po, pas erzës, unë dëshiroj t'i them mirë se erdhe, Vjosa. T'falemderit shumë që ke gjithë kohë me ardhë sot këtu, por para se të vi të këti, miqë të ndëruar unë do të preferoj ata ndjekim një dokumentar të shkurtër për Vjosa Metaj. Vjosa Metaj është artiste dhe biznesmene shqiptare nga Kosova, e njohur si themeluesja dhe drejtuesja e Angel. Brandi Angel është studio profesionale bukurie dhe akademi artistësh që Vjosa e themeloi në vitin 2006. Me njëherë pas përfundimit të studimeve në Academy of Freelance Makeup në Londër, Vjosa u kthye në vendlindjen e saj në Prishtinë për të filluar karrierën si grimere dhe për të kontribuar në industrinë e bukurisë duke sjellë vazhdimisht tendenca unike dhe progresive. E shkëlqyer në artin e grimit, ajo shpejt u bë një emër i famshëm në hapsirën shqiptare, por emri i saj u bë i njohur edhe në nivel ndërkombëtar. Në vitin 2011, Vjosa fluturoi në Londër për të punuar në javën e modës atje si grimere. Duke u kthyer në shtëpi nga një përvojë e tillë, ajo u frymëzua të xheronte brendin e saj, edhe në fushën e stilimit të flokëve. Stilimi i flokëve luajti një rol shumë të rëndësishëm në botën e modës dhe bukurisë, një veprim biznesi që pati një ndikim të madh në rritjen e brendit Angel. Pas disa vitesh pune të suksesshme në grim dhe stilim flokësh, ndjeu se ishte koha për të rritur në ekip dhe shërbime. Ajo donte të ndihmonte gratë të ndiheshin të sigurta dhe e dinte se grimi nuk ishte i vetmi mjet që mund të përdorte për të arritur ëndrrën e saj. Dhe pikërisht atëherë u xhirua rrugtimi i saj në botën e bukurisë. Në vitin 2013 u bë masteri i tretë për Five Brows A-Brow Microblending në Five Academy. Ajo donte të shtonte Angelit shërbime afaqata dhe mendikim, dhe me vetulla që ishin furniza fytyrës, tërhoqi klient nga gjithë Evropa dhe bota. Vjosa njihet si një nga studentet më talentuara në FAI Academy, dhe së shpejti asaj ju dha titullin mjeshtre artizanale, që do të thotë se ajo është shumë e ditur dhe e kualifikuar për qenë mësuese e microblending. Trajnimet FAI Brows që Vjosa i zhvilloi për llogaritë FAI Academy kanë kaluar çdo pritshmëri, pasi ajo është një nga masteret më të kërkuara nga studentët. Numri i studentëve të saj ka arritur vazhdimisht majat dhe anëtarët të akademisë e morën parasysh këtë fakt dhe më 2022 e vlerësuan me titullin mjeshtre të madhe nderi. Në vitin 2018 u njoftua se brendi Angel do të kalonte në një transformim të madh dhe së shpejti do të sjellte trajtimet dhe teknikat më të reja të bukurisë. Si microblending, lash lifting, higjienë dentare, trajtime me lazer, heqja tatuazheve dhe shumë tjera si shërbime të reja të ofruara në Angel. Në vitin 2019, Angel Academy u rikthye me një lokacion dhe me arkitektur krejt të re, për cilën flitet ende me nderim dhe fitoi vendet e para në revistat prestigjioze të arkitekturës. Megjithatë, gjëja më mbreslënëse në lidhje me Akademin Angel nuk është objekti i saj i bukur, por puna e përkushtuar dhe me përsosmëri që e bën atë të dallohet. Staffi i Angel është gjithashtu i njohur gjithsesi për mikpritjen e tyre, duke u siguruar që klientët të ndjehen rehat si në shtëpi. Akademia Angel mbetet një ambasadori për gjithshëm dhe i përkushtuar i industrisë së bukurisë, dhe jo vetëm për format e jashtë të saj. Prandaj, sa herë që flitet për të bukurën, Vjosa Metaj dhe Akademin Angel të gjithë e kanë në majë gjuhës. Jam rahatuar këtu në këto kolltuqet e Sollosit. Ai rahat. Edhe unë në situatë Sollosit shumë rahat. Ai edhe unë shumë rahat. Edhe kam miken time Vjosa Metaj në studio, e kam në zonë si me pincete këtë nxjerë prej studios, për shkak se Vjosën e keni 8-8, 24-7 në punë. Në rast se nuk është në studio në vetë, është në për Shqipërinë, Maqedoni, gjithka ty majtë trajnime, mirë, po edhe ty e kry punën e vetë, për shkak se është shumë e kërkuar dhe ne jemi me fatë që e gjetëm kohën e përshtatshme për të që ta sjellim sot miqtë të nderuar për ju, që të njiheni më për afër me Vjosën, Vjosa ta zemrën. Zeri, faleminderit mas pari për ftesën, është kënaqësime që jeni në misionin tënd, e ke energjin ti për të mirë, edhe kështu që shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit, por unë shkova te Vjosa një ditë se thash ndreqmi Vjos, që të vetla se diçka mu kanë qatë trafilov, tha Vjosa, tha, ti paske tha vetla shumë të mirë, tha po hajtë se pi të ndreqit, tha se gjithmonë ka vend ku mund është mu duk ma bukur. Dhe në rrasë doni mu duk ma bukur, është gjithmonë Studio Angel që aty në atë qytezën pejton, është një mrekulli që ka ka bo. Kjo vajzë e re, kjo gru e re, edhe unë e po të auroj punën cilën jetë ju e bo, se mu më kanë thonë moti, unë e kom qenë edhe eftume në
hapje, por unë e qysh jam qysh, si demelit që jam adin. Jo, demelitje, po koha. Se dim greqe si demelit. Absolutisht, nuk kam qenë këtu kur e ka pas hap, po kur kam shku, jam mahnit me studion e saj, do të keni rast të ndiqni. Mirë, po tani, pi thom, a je rahat të une? Po, shumë rahat, tepër. Se unë po ndjehen shumë rahat të di. Energjin e mirë shumë, edhe në studio, edhe energjia jote, edhe gjithë shka punina tepër. Shumë bukur. Ne me Vjosën e kena një muhabet prej 10 pyetjesh Vjosa, nuk e dija edhe në rrjedhën e emisionit tim se ti je edhe të dielave punon, kështu që edhe në rrasën nuk e... E di, e di pa. A e di, okej. Do të thot, e din që kemi ishkru një 10 numra këtu, se ato 10 numra fshehin, do me thonë prej 1 deri 100, fshehin 10 pyetje, mbaret çfarë numri... Numra, pishënoj numra që për mu janë numra me fat. Shumë bukur. A na i spjegon pak? Po, data 8 është data kur kom lindu, ne, 8 gosht. Data 24 është data kur kanë... Po, data 24 është kur më kanë lindë binjakt, Iva dhe Broni. Iva dhe Broni, po. Po, data 17 është data kur e kom mua pa akademin. Bravo. Data, numri 7 është numri jam e fat, gjithashtu numri 27 është numri jam e fat, so i puna 1, 2, 3, 4, 5, edhe 5, data 30 për mu është me fat. Okej, shkruje krejtë, krejtë i pas ke me fat, oj zemë. 10, po. Hajtë veboj numrin dhe mundet me qenë pyqe interesant, edhe numrin... 57. E para? 57. Nun, edhe një. Edhe një. Numrin 10. Shumë bukur. Okej. Ne para se të fillojmë muhabetin me Vjosën, Vjosa edin, të më thonë, edin pak rrjedhën e emisionit, se i ka qëllu naj dile rollë. Mos me punu, oj Vjos, mos punu shumë dhe me... Dileve zakonisht e kalikuan me fmit edhe... Edhe... Po problemin e kemi kush me marrë telekomandën shpek, kështu që shumë shpesh fmit e ka ndurë edhe mes papatë... Normal, shqyrin tele, tabis, koko, melon, e tash kanë kalu nëse edhe shumë ma serioze, normal. Mirë po Vjos, une duhet me ta dërgu zemër një SMS, SMS-i jonë zakonisht... është pa zarar, po ka njëherë kryon edhe na i zarar. A po, a? Po s'ka lidhje, nuk esh këqyr, ja qënë 5, ti ki motra bol, mund është motrave mi ja që, por kisha preferu në rase ja qënë do një mikes që nuk e ki pa moti, po e ki mikes shumë të mirë, ndo një mikut, ndo një kolege, dhe me thonë, edhe motrave mund është normalisht. Por, mosëm shaj pas taj. Jo, jo. Po ta të dërgoj në WhatsApp. Shikoj atë erdh. Po. E, ta shbone copy and paste në 5 adresa, në 5 numra. Deri sa ti një qënë, unë e pak që cilon gu tjohës shumë. Vishto, po të ka me qilë, po vish pja bëj copy. Vish copy, mos të leza. Okej, në WhatsApp. Okej. Edhe nga të rego kuj po ja dërgonë. Ja dërgoj... A mojnë grup me dërgu, a vishë një motrës? Po, mundësh me dërgu... Jo, grup nuk mundësh, duesh veç e veç. Ja dërgoj një motrës që e kom pak ma panikëqore, edhe që di që është e lirë. Ja dërgoj Sorës, që punon me mu që 16 vite. Po, shumë bukur. Ja dërgoj një shoku që e di që e kom si vlom, po është diqë me ndun krejt, nuk e di që a ke shkru. Zdi që farë përgjigje ka me këty, që a ka me bu. Ja dërgoj edhe dy shoku që e tjera. Shumë bukur. Lindës edhe Besës. Shumë bukur. Cilës motër ja ke që? Artës. Artës. Të madhës, ajo është se... me qenë nana jonë, edhe ka shumë panik, gjithë shka i mërsenet me panik, kështu që... Muj me paramenu që shka mu përgjith në shorta. Tja kishe që Ilkës, Ilka ishte përgjith, o, okej, fajnë, ani, s'ka problem. E që qka, qfar mesajji ke që? Mesajji i Vjosës drejtuar motrës, mikeve dhe mikut në Suedi. Zemër tungë, të pash në rrugë, po s'mujta mundalë.
Ecë zemër këto ditë ti ndreqi vetlat, se me mu ta garantoj që nuk del mo me që ato vetla pa lidhje. Edhe buzët ti ndreq pak ana, se krejt të kanë shku në djaft. Meru pak me veten më sharo që kërkush nuk me ndonë në ty nëse ti nuk me ndonë për veten tënde, apo ndin. Shumë mesaj se mi a dërguon taman. Se ti që munduon a mishtimin ajnë gote, kështu që Arta po s'ka qenë më atë, mi regullu vetula. Arta ka me marë shumë seriose. Kanë mu qutë që Arta të më thimë. Lajmërojnë që te një interfon. Hej, mutër. Ha. Urna. Kushta ka shu që ato bre? Une më i ty ta dërgova. Janë ti ndalë, nuk e ka shkru të i shoma. Po, më i unë ta shkruva. Mutër, në emision të gjiri jam. Kështu që e hungre prank. Për një me... Po. Fala artës, shumë një mpëq i mafë. Fala, mutër. E, po qete. Vetë lati kirë regullë, thuj. Faleminderit shumë, thuj, që i ke thirë. Mutër, kështë pas qef më t'i bua vetë u latë, po vishë fore ka. Edhe një herë, më falë, nuk... Kështë pas qef më t'i bua vetë u latë, po vishë fore ka, prank ka, se s'ko më t'i bua, edhe busë i ke mirë, edhe vetë latë, vishë vazhdo. Je e lirë. Hajde që tonë, pëndire tonë. A tërë nëjë mesaj, jo? Sara. Po, që pa thëtë Sara? Kujt me ja dërgu këta bebë, po me ndonë që ja kom dërgu, me ja dërgu në klientë. Kujt me ja dërgu? A bënë me zbut pak se shumë drejt për drejt. Do me thonë shumë e vrasht, bre, shumë e vrasht. Me thonë që në bukur i kia, ma si ki qaq. Sora që tha jo në studje që e monë kështu. Balonë. Janë gjemë balonë të në kështu që. Gjithmonë duhet një person i cili mjeshtrit e komunikimit i ka të parat edhe ta tregon të vërtetën për njërë pak të ma padhimshme. Bravo, bre Sara, a bënë pa pëndryshu, se që ajo keni me shumë harsh, shumë e ramë. Shkojmë me muhabetin me Vjosën, numër 8. Vjosa, cili është vendi më i quditshëm që ke qenë, ndo njëherë, ever, njëtë tante. Më i quditshëm për të mirë, apo vishë i quditshëm për... I quditshëm, edhe për të mirë, edhe për të keqë, edhe për... Veni më i quditshëm më ka dukë të lume. Po është edhe një venë edhe i qudeshëm, po edhe jom inspiru shumë, edhe krejt interjerin e studios që e komë bu, mas shumë të jom inspiru në Tullum. Tullum, për ndryshe Tullumi është në krahinën e Jukatanit në Meksik, edhe e di, që tash po e di, do me thanë, pse më ka pëlqy studio e jote, pse më pëlqen studio e jote, se mu më ka pëlqy Tullumi shumë. Po. është vend unik, është shumë. Dhe i ka disa pjesë fantastike. Do me thonë Tullumi të gjitha ta që mund të levizin andej, mund e një me leviz me viza amerikane, mi shëndëruar. Po, viza amerikane. Po, kush e ka vizën amerikane mund të leviz me shku direkt në Meksik. Nejse, Kosovën, Meksika, ase din ku është në hartë, po s'ka lidhje. Okej, shumë bukur, në Tullum. Numër 24. Shtin e gjeri gishtin në goj, edhe shkojmë, numër 24. Sa kohë në vitë, për afërsisht, u akushtojnë gratë vetës dhe nuk hezitojnë të vinë dhe të rehatohen të këti? Për shemull një gru, një, ta thojmë, një gru normale. Po, që mundohet me majtë vetën edhe që njëherë në mujë. Njëherë në mu? Po, njëherë në mu i zakonisht. Sa orë? Po më varet nëse i bënë 2-3 shërbime, si thajtë, qëto tretmane që buha njëherë në mujtë, thajtë tretmane të ftyrës, flokët apo vetullat të qka, unët me zgjatë deri në 3 orë. 3 orë e gjysë, po. Nuk janë bre shumë 3 orë në kalu për veti, mi a dhonë vetës. Dhe dhonë që është to? Njëherë në mujtë. Thonë që. Gjë.
Vajzat grat që punojnë, është mirë me akushtu vetës, pak të njerë mujtë treur, se si janë kur gjohë. Mund më mundu për krej gjana tjera e për vetën me lunonash, as vetë si happy. Kur t'ja akushtën edhe vetës, edhe vetën e... Unë e kom një shoqe Melinda Luka, cila thot, e këqyri një film ma pak edhe shkoj knaqna për veti. Shumë bukur. Do me thonë, një film ma pak në Netflix, edhe një epizod një serialit, edhe jeni në regull, i akushtoni vetës e kur këtheja një bilethuni, bona diçka mirë për veti. Po. Shkojmë me numër 17, 7-she. Po të kishe mundësin të njëheshe me dikë, kush do të ishte ai apo ajo? Profesionit tëndë. A kënë ndonjë idol që me ndonë të arrish stadin e ti, apo që të pëlqen puna e ti, apo asaj? Desi Pekens, është një make-up artiste. Po? Po, ato kësha pas që me taku, nëse më kështë dhonë rastje. Po, nuk është që... Qaj kishe thonë? Qaj kishe thonë? Qa bo në qëshje që valla? Valla, si aj... Apo vjen pepim, ka një qaj? Shumë është interesant, nuk kom po asas njerë kështu idola me idealizu diko, nuk e di pse. Edhe atin që kam duket, nëse du me taku, e di që moj me bu punë me taku, kështu që së është diçka që... Së është në i farë? E marë, po... Nuk e di... Edhe si do mos të asho është bota edhe vogën edhe po... Shumë bukur. Në këto momente, atë që unë do të dëshiroja ta shihnit ju mi që të nderuar, është Ola dhe receta e saj. Dhe pastaj kthehemi edhe me pyetje tjera për Biosën. Përshëndetje që ku të nderuar, sot do t'ju tregoj një recept shumë të vjetër, e cila ndoshta o përgatit nga gjyshët tona dhe atëre kur nuk kam pas informim se laknuri me hitha o shumë i shëndetshëm, o shumë i mirë për të ngrënë, por natyra si kurse na e ka prezentu vetë momentin që duhet të përdorim këtë pjesë të vitit, do më thonë, deri dikun ka qëshori. Është mirë me përdor sa ma shumë hithat, për arsye se ato përmbajnë shumë hekur, jonë shumë të mira, antioksidante, dhe gjithashtu jonë të mira, ti marim për arsye se mazdimrit e bojnë atë pastrimin, do më thonë, e organizmet. Nëse ju kujtohet për para, une ju kom tregu, dikur para 10 vjetëve, me këshila që hithat nuk është që mundeni mi përdor vetëm në periudhe në hershme të pranverës, kur ato jonë të njoma. Por ato mund t'i përdorni gjatë tër vitit nëse e merni vetëm pjesën e nëngjme, do më thonë, vetëm 4 gjethet e hithit i nuk minar, do më thonë, mundeni gjatë tën vitit, për arsye se ato 4 pjesët e hithit nëngjme jonë gjithë të njoma. Edhe sot do të filloj me pregaditjen dhe unë fillimisht do t'ju tregoj që çka ju nevojitet. Është një recept shumë e vjetër, të cilën nuk kam trashëguar nga nana ime nga gjyshja, edhe kështu që praktikoj edhe sot. Për një laknor, do më thonë, për një familje, 4-5 antarshve, ju nevojitet dikun rreth 10 kg hitha. Unë këto hitha i kom sjellë nga vendlindja ime nga Istogu. Prandaj janë shumë të freskëta, janë shumë të mira, janë shumë të pastërta, çka është edhe shumë e rëndësishme, me qenë të mbledhura në vende të pastërta. Pastaj ju nevojitet dikun 5 ose një tub deri në 5 çep të grime, çep të reja, një ajk, 2 vez, 250 ml vaj yndyr, edhe unë nuk e përdore as sodën e bukës, as pluhurin për pas për të gatu laknurin. Pra nda e vend asaj përdore ujnë e thaftë, cilë jo shumë e mirë të praktikoni kërë përgatit një diqka prej millit, misrit, pa tjetër për shemë me zavendësu një pjesë për ndyrës ose tomlet me ujë mineral për arsye se jep një parshije shumë të mirë edhe frynë. Pastaj vjen 10 litre qumsht dhe krype këto tjera. Hithat mas pari pastroni mirë dhe i lene të kullohën, pastaj i qyt një kryp. Unë nuk i përvloj hithat, nuk i përvloj as panaqen, për arsye është kjo si qesë kryp,
edhe e lo deri në 20 minuta me kryp. Pastaj i shtryre, do me thonë me anë të krypes, i largoj ato pjesë të cilat munden me qenë, për shama ose në një parazita, në një bakterje im që nuk munden me pa me sy, sepse ato pastrohen shumë mirë. Prandaj, nuk i përvloj për arsye se më duket nëse pitja ose laknore pjeket në 250-300 grad, nuk ka nevoj me, nëse veç dishka e largon prej këtyne hithave ose prej spanacit, është ajo që e temperatur që piqet. Pra ndaj, mos ja hupni vitaminat me përvlu, por boni me kryp, i leni kështu dikun 20 minuta, pastaj e vazhdojnë procedurën e laknore. Dhe tash, hithat jonë zbut mjaft, përshin edhe vetë që shënë zvoglu, edhe ta shumërni e kolone. Do më thonë, kjo është qaj zavënsimi për mi përvlu. Kjo mënyrë është shumë e mirë për arsye se nuk i hup vitaminat. Edhe për mbajtje tjerë që ka. Hithave ta është ato që ka dëshirani me ju qitë është se varat nëse do një gjallë, po se margarin ose vaj, varat për shijes, keni mastre ose vjetër, që do që të keni qefë, por une për qenstu, kom këtu gjallë, gjysën vaj, edhe e qit një yndyrë, si pas dëshirës. Por, une për gjysë kilogrami, zakonisht i qes 4 deri në 5 lukë yndyrë. Edhe një ajk. Qënë e laknori me hitha është të shëndetshëm. Dhe nuk është mirë edhe të ngarkoni me bilmet. Nuk është mirë të ngarkoni me yndyrë shumë. Për arsye se një anë sa ju bon mirë, ju bon edhe keqë. Dhe më thonë është sa ma mirë të boni sa ma natural me ma pak yndyrëna, me ma pak përbes. Mjafton për shembull këto që po e qesune, jonë mjaftushme. Tash hithat jonë të gatshme dhe mundem e pregatit brumin. Brumin e pregatit një në këtë njërë. I me një veni dy ve. Ve zakonisht i qenst për të kursyr yndyrën. Do të të mos me qitë shumë yndyrë, atër i qenst dy kokra vez. Tërë jashtoni 250 ml yndyrë dhe 250 ml ujt mineral dhe 1 litre qumsht. Në thot asë sot bukës, asë pluhër të pas, asgjë. Më thonë është një recept të vjetër. Dhe tash, i shtoni mirë. Para fërsisht duhet, për shkakun dy hise të gjitha këto që keni qitë, 1/2 litre yndyrë edhe uj, edhe qumsht, dhe më thonë, para fërsisht dikun deri ka 1/2 kg mjelë. Por, nëse rastisht, zakonisht ndodhë, kur e qëtë një mindin e misrit, deri sa të lyni të psin, deri sa të boni gati këto me utrash. Por, gjithë mund e të halani me uj mineral. Kjo është një brum me të cilin mundin e me botë të gjitha lojët e laknore. Nëse do një me bo me lakna, nëse do një me bo me porre, nëse do një me bo me kungull. Unë e praktikoj, do me thonë që këj brumë është që shtu i njëjtë, por varet ashtu me qka keni dëshirë me bu. Oshtë brumë i letë, nuk është i ngarku me yndyrë, me gjonat pa nevojshme, do shtë nga një herë për organizë. Dhe brumë janë shikoni, duhet me konë, dikon, dishka pak ma i trashë se që e boni brumë i në flisë. Tash, e merë një të pësinë,
nuk i shtroni dethër, por e lyni mirë me yndyrë. Pak që ka nëhet për shamu, o shtrosh, dhe thash duhet të tolloni pak me ujë mineral. Dhe të thot për arsye se nëse është mili mirë, atëherë troshet kështu shumë shpejt. Nëse është mili dëmt, atëherë rrinë me orë tana dhe nuk e merë këtë rrësi. Kur dëni me ditë a është mili mirë, apo jo, atëherë e vreni nga kjo, mili mistrit kër është i mirë, troshet me një herë, dhe më thonë, kur është maj dëmt, atëherë jetë që shtu qyshe keni qitë nënë që shtu jetë për një kodë gjatë. Dhe tash, gjysin e brumit e këtheni në tepsi. Pravërësisht me konë dikon njajtë me konë, ashtu është mirë. Mos e bo një pitë e trosha. Dhe i shpërndoni hithat. Sa aroma e këndshme, taman aromë pranvere. Hithat e kanë aromën e pranveres. Tjetër të brumit. Ashtë nga dhe në shpëndonë. Brumi sama i holë është që është ma mirë është. Për arsye se kur t'piqet mili misrët, a i thitë shumë ujë, dhe më thonë yndyre dhe ujë, kështu që sa do që t'i qitni, a i vazhdimisht edhe mund të trashët shumë. Kështu, kur ka ma shumë ujë, atëre bëhet edhe ma i mirë. E të unë në pak të pësin kështu që mi rokjo në ven. Edhe në fund i qetë një 3-4 lukë yndyrë. Edhe kjo është e gatshme. Edhe e vez një furën maksimum, dhe më thonë 250-300 grad, dhe e pjek një dykon rrëth 45 minuta. Dhe ta një bojnë 45 minuta, edhe kjo sigurisht laknore është pjekë, është bojnë shumë mirë. Shikus të ndëruar, uroj që ta provoni edhe jo gjatë ti vikendi nëse dhe një dikon, blenë një hithat dhe hanë një laknore shumë të mirë nga hithat. Deri në emisionin e ardhshëm, unë ju përshëndes, duke ju uruar gjithë të mirë. E ndoqëm miqë të nderuar recetën e Olës, të pashi përshikon atë kohë. E kom një shoqe në Amerikë, Lindën, edhe ka shku për pushime, edhe
Ma pas ka këthy pik pyqe, dhe me sa je mirë, edhe ma ka gjuni foto që jom të e kalu këta ku finen, si të kaloj të thire, re, dhe me kre gati. Edhe bisa, o dashurit, faleminderit, ti e inspirem për gjitha femna zemër, faleminderit që po na motivon çdo ditë. Drit e dashni për ty shoqe. O zemre, nuk e dit. Besa është bashkëpunëtore, shoqja që bën është dental hygienist. Au, dhe... Besa Begu. Po, Besa Begu. Besa Begu, për ndryshe, Besa, një mpuq për ty, ishala nuk të merë uraniku me veti atje, se na nevojit është i këtu. Për ndryshe, urime uranikut në pozicionin e ri që e ka marë tani, që e ka pranu tani, e di që baja gi... Ko ka me kalu jashtë Kosovës, edhe pse puna që aje bën, mundet edhe online me u bo, po me gjithate nevojitet atje në qendër ku ka shku. Për ndryshe, Uranik Begu ka qenë drejtori ICK Kosova, ose ICK Kosova, ka qenë njeni prej themeluzve dhe njeni prej njerëzve ma kyç, ku ka ndalë gjitha to... Gjitha e rini start-up. Gjitha, ajo, gjitha ato start-up e fantastike. Kështu që Besa, se hynëm ka hynëm e ka dullëm e ashtu, po pa tjetër mudesht me e përmend se ishte një arritje jo vetëm për Uranikun vetë, po edhe për Kosovën, me e marrë një pozicion ashtë lartë në atë pushë. E ta shpik thejemi Bjosës. Po shkojmë me pytje numër... Pytja numër 27. Apo, numër 7 e shtrum, numër 27, shkojmë. Fitimi dhe humbja janë pjesë e pandashme e biznesit. A ka pas frikë, Vjosa Metaj, kur e ka ndërmarrë një hap kaq të madh që me hap gjithat studio? Se është investim financiar, pune, investim enorm, nerva shfund të punit. Po, shumë. Kështu që, a ke pas frikë kur e ke hapë? Si ide, fillimisht, për investim ka qeni shumë e vogël, se ajo që është bo mandej, po që frikë në ashtas ka pas shumë, so ka qenë shumë e mundimshme për mu, se të një të në ku më është dash me punu në studion, të një të në ku me u marrë me studion e re, që e regulojshë, a mi ka marrë diko një vetë, edhe mi ka marrë 17 vite, punë, kursime, edhe gjithçka kështu në ditë që kom punu, do me thonë gjithçka... Kreti kështë ti aty. Është kriju aty, po që është, e kom realizu një ondër që e kom pas ta njëtën, edhe e kom bu për, edhe për rininë, për vajzat e reja, për gjeneratat e reja, me lonë diçka të bukur më rapa. Nuk kom do është asë njerë me lonë me i kapin edhe këto qendra si diçka dvogël, diçka jo me vlerësu, se me dëvërtit është një punë për me vlerësu se është artë që jo gjithë kosh mundet me bo të aman që shduhet profesionalisht edhe mirë. Edhe kom do është me bo diçka wow. Edhe ke bo një wow, edhe pikrisht e ajo wow, do të shkojmë, por para se me shku, për shkak se ne kemi pregaditur një material të cilin do të transmitojmë në kuadrë të rubrikës Merme me veti, dhe këtë javë, miqë të nderuar, ne ju marrim me vete dhe ju qojmë tek studio e Vjosa Metaj. Mirë, po para se me shku, dorë të djathë për dizajne, për çdo gjë, e ke pas një person që në vërtet nuk ka qenë dizajner, nuk ka qenë arkitekt i interierit, një mik të ndin? Ilir Lakqoren. Po? Edhe Iliri është një djallë shumë i talentum. Edhe të vetëmi që komujt me apësu punën për një investim t'ilë, se e di që ideja t'i ko fenomenale. Fantastike. Është, unë jëmë do atë t'i për e knoqën. Edhe më është do është 3-4 muaj me lutë Ilirin, me bindë që me marë këtë projekt me punu. Po që e desha kur e merë projekten, më ndi e shkrinë. E shkrinë, edhe e ka shkri. Ta ndjekim rubrikën Merme me vete në studio të Vjosa Metaj. Përshëndetje, mirë se keni ardhur në studio Angel Academy. Po ju tregojmë pika të shkurta
për studion. Kjo është pjesa e recepcionit, ku bën përmimet e klientat. Pjesa aty është pjesa e pritjes. Pjesa e manikyrit dhe pedikyrit, do me thonë pjesa e tonjëve. Kjo pjesë është pjesa e barit, ku mundën me prit klientat, edhe pse jo me u shërby me kafe edhe me shëju këtë pamjet bukur. Kjo është pjesa e grimit edhe pjesa e plukve. Pjesa e grimit është për arsye se këto është drita naturale. Ka hapsirë të mjaftueshme edhe komoditet. Po vazhdojmë të pjesa ku realizohet tretmani më i kërkuar në studio Angel, microblading. Kjo është pjesa ku bën vetullat microblading. Hello. Prej matë mirës, vjosës. Zonën e qetësisë, ku kryen shërbimet më sensitive. Pjesa këtu është e tretmaneve të fytyrës. Angel ofron shumë shërbime dhe tretmane për kujdesin e lëkurës. Gjithashtu, kemi edhe pjesën e pastrimit dhe zbardhimit të dhëmbëve, të cilën e ofron doktorisha Besa Beku. Pjesa e laserit, ku mundën me i fshi pigmentet e vetullave, po pse jo edhe të tatuve të trupit. Është pjesa e laserit ku mundën me largu qimet e trupit. E do një ka. Vazhdojmë në pjesën ku bëhen eyelinerat edhe ustët. Kjo është pjesa e fundit sa i përket studios, pjesa ku bëhet mbjellja e qërpekve. Thank you.
Këto ishin disa nga shërbimet që realizohen në Studio Angel. Unë përdu mi prezentu edhe Angel Academy edhe trajnimet cilat realizohen në Akademi. Angel Academy ofrohet trajnime për manikyr dhe pedikyr. Kjo është klasa ku bëhen trajnimet për microblading edhe për mbjellje të çerpekut. Kjo është klasa ku bëhen trajnimet e grimit, studentët veç pas kanë ardhë edhe po presin me fillu trajnimin. Faleminderit shumë që vizituat Angel Studio Academy dhe ju më presim. Ndoshta diku në vjeshtën e çmtuarve ku qethet pini dhe venit e shin si haroj puthjet që mi fale e jetën që ma more ti ndoshta diku në vjeshtën e çmtuarve ku qethet pini dhe venit e shin si haroj puthjet që mi fale e jetën që ma more ti kthehu prap si angjëll qilli jake une vrapo e dashura ime vrapo e eja gjirin ti kthehu prap si angjëll qilli jake une vrapo e dashura ime vrapo e eja gjirin ti kujtoj takime tona në kodrat blerta bashku do t'jemi gjithmonë e s'do të ndahemi brie kujtoj takime tona në kotrat blerta ku jepnim besë njëri tjetri se s'bashku do t'jemi gjithmonë e s'do të ndahemi brie kthehu prap si unë që qëllë jake vrapo e dashura ime vrapo e eja gjirin ti kthehu prap si unë gjëllë qëllë jake une vrapo e dashura ime vrapo e eja gjirin ti
A të pëlqeu materiali si e kemi punu? Shumë. Materiale perfect. Shumë bukur. Ok, tash ikim me pytje numër 30. Mesazhe ende nuk kemi. Mesazhet ja kemi dërgu edhe gjinizma shkullore. Po, edhe? Edhe ka këthy. Po, zemër, do t'i bëj vetulat, vetëm tek më e mira. Po e di që si bon. Po nuk i pa. Pizdeme e këtë dërgu më nashta mesazhe nga bëm, po. Do t'i bëj vetulat. Po një kompliment do t'a jap. Po, sa mi hek qope. Okej. Vjosa, unë e gjithmonë t'kom thirë Vjosa. Po. Edhe t'kom thirë Angel. Do me thonë, është një nickname, apo një përemër, që me të cilin e njohin Vjosën. A ketë ndo një përemër tjetër pos Angel? A, si të thret familja në shtëpi? Vjosa, shoqnia e fëminis, më thiren Ose, se kom qenë pak tip me gjollë, kur kom qenë e vogël, pak ma, kom najtë ma shumë e gjinin ma shkullore, dhe më kanë konsideru si shok, edhe më thiren Ose. Si? Edhe shoqënia pak ma e vonshme, më thirin Voci. Voci, dhe me thënë këta janë për emrat praktikisht familjar të Vjosës, ndërsa për emri me cilin njihet Vjosa është Angel, Studio Angel. Okej, shkoj edhe pyetja numër 30 dhe para se të shkojmë tek pyetja numër 5 që e ka përzgjedh, ne shkojmë me një ëmbëlsirë tjetër. Shkojmë me ëmbëlsirën e Rudit. Përshëndetje miqtë të dashur, mirë se ardhët edhe këtë diel me njëve. Çka kemi me përgatitur sot? E mendum shumë gjatë. Edhe vendosëm që ta vizitojmë Sparmarketin, edhe t'i marrim gjitha këto produkte fantastike të cilat mund t'i siguroni vetëm në Spar. Çka na duhet? E kemi kremën e vanilës të gatshme dhe ja shtojmë vetëm 300 ml qumsht. I vendosim qumshtin. Dhe me shpejtësi të vogël, si gjithmonë, e përzijem kremën. Krema është e gatshme. E hapim kremën e biskofit, lancelot, të cilën dhe këte e kemi siguru në Sparmarket. Dhe ja vendosim një luk të kremës dhe përsim. I marim këto format e silikonit. Unë sot do t'a përgatis në formë 4 ore dhe i mbushim me kremë, me një lukë. Mirë po sigurohoni gjithmonë që krema të jetë në secilën qoshë. Në mes të ëmbëlsirës do t'ja vendosim një nga këto biskotat fantastike. Dhe e mbulojmë sërish me kremë. Dhe kështu vazhdojmë derisa të mbushën të gjitha katrorët. Këtë lojë mbëlsire e vendosim për grirje në minus, të tëtë në friz, dhe pas 4 ose 5 orve e largojmë nga frizi, e dekorojmë dhe e shërbejmë për musafir apo edhe vetëm për shef tonin. Ne po i mbushim 4 pjesë dhe po e vendosim në frezë në minus. Pasi që të na ngrihet ëmbëlsira, kthehemi te ju me dekorin ëmbëlsirës. Dhe jam ishte dashur, ëmbëlsira jonë është ftohur mjaftueshëm. Çka kemi bona, kremën e lotusit biskof e kemi nxjerr një 30 sekunda në mikrovale që t'ja vendosim ëmbëlsirës sonë për sipër.
për dekor, unë i kam marrë disa biskota lotus i kam grimcuar, e do t'ja vendosim këtu për sipër. Marim nga biskota t'ja vendosim këtu. Dhe jam i shtëdashur një ndër ëmbëlsirat e mia të preferuara për ju. Shijojeni këtë diel dhe shihemi të dielën ashme. Tani është rradha për pyetje numër 5. E ka përzgjedh vetë Vjosa, tha e kom numër të fatit, kështu që krejt shtat që ka i fatit. Shtat që... Zdi. Zdi. E ka përzgjedh që aty. Okej. Okay. Kur ka ardhë vendimi që të merresh pikrisht me vetullat dhe pse? Është e çuditshme. Në kohën kur ti ke fillu, ka qenë pak e çuditshme. Kjo ka qenë, bën mirë gjen mirë. Ka qenë një vajzë që ka ardhur prej Ulqinit edhe ka dashur me pa një make-up artista të bua make-up. Edhe ka shku 2-3 vende në për Prishtinë edhe krejt ato vende i kanë lyp tulla. Për me najt një të dy. Edhe në studio të unë edhe pyte, thasa kushtan, thash jo, s'ki nevoj kur gjo, thash re, thash mësa jo, kur të vinë Ulqina erë, e hajmë një drejk bashk, qaq. Edhe najti 2-3 dit, kur u këtë në Ulqen, mandej, kje kish pas si ofi, e kish gjetë personin që e ka zbulu, e ka pru këtë teknikën në Balkan, edhe tha, po du më ta bu dhurat. Edhe po ma të rgoni foto, tha, mund është muar në Ulqen, është januar, thash, zamër nuk më pëlqenjë, thash, vetulla të tu, se unë e mendova njerë që vetulla kështo krejt komplet. Tha, jo, kjo një metodë e re, edhe kur e posh foto në momenti parë ka qenë, wow, thash, po, nëse është koha mirë, thash, ku me ardhë, nëse është borë, thash, nuk me ardhë. Edhe për fata, ditë ka koha mirë, edhe shkova e përfundova, ka qenë trajnim një ditor që e kom përfundu gjire, po, ka qenë një diçka që mu të për më pëlqej, edhe e mora si teknikë, mësova më njerë, edhe fati që kom qene para për shumë vite, më stëm 3-4 vite kom qene vetëm ja që e bëjsh akit metod, edhe më ka ndimu shumë e perfekcionu punën, se më fillem jo që e kom bonë ashta që shë bëjë sënd, po që më ka ndimu shumë me perfekcionu punën, edhe ka qenë një të ko, kom pas klienta që më kam besu, edhe më besojshën edhe për vetulla. Tash kur isha ato foto që i kom bu vetullat e para, thëmë, o zëtë, ku janë këta njerëz me gjithë, mi thonë, hajde ti regulloj vetullat, se pas në morë në qo, me ato më për ndryshe, jo, edhe unë kom qenë njena prit parave cilave ja ke bo vetullat. Po të e krasume, tash. Mirë, po, mirë, po te për mirë mi ka pas bo, dhe të në më thonë, shumë vetullat e mira i ki. E i kitë bukra, se i kitë nolëta. Okej, do me thonë, unë e Vjosën që prej fillimeve të veta e di, edhe e di në qëfar kushtesh ka punu, e di sa shumë ka punu, pra ndaj edhe gëzojmë për çdo, jo vetëm për Vjosën, po për çdo grua që nuk i ndahet punës vetë dhe investon në dijen e vetë, për shkak se, si pas e keni pa dhe dokumentarin, Vjosa non-stop ka shku, ty e bë upgrade dijen që e ka në pushën me cilën merre. Okej, okay, shkojmë me pyetjen numër 1. Pasioni yt momental. Pyetja e parë. Pasioni yt momental. Pasioni e momental është kickboxing. Wow. Ti kickbox. Po. Edhe? Nuk e di. Çish po çka? Kom fillu kickbox me një periudhë nashta jo shumë më të mirën që e kom pas. Edhe tepër më ka ndihmu me liru stresin, me liru ngarkesën. Edhe tash e 3 vite bëj kickbox edhe jam tepër e dhonun edhe... Kalëzëm ku shkon kickbox ashtu. A paramenon ftyrën e dhune. Po. Ka njerë po. Qashtu, une, adin qka, ta qoj një me SMS edhe thëmë paramenoj që to 2-3 ftyra më shoj për mu, masi unë e kickbox. Më stani. Po, kështu që... Sigur të ke që 2 minuta ako me po kështu pa unë alis. Maksimumin e. Rehi, qko që për mu, tu i qitoj unë për gjerin. Êshtë shumë sport i mirë, edhe më ka kalu tash në pasion. Sa të ndihmon edhe fizikisht kickbox? Fizikisht ndihmon, po me kriju mu s'koj shumë kështu, me bot trope, si kur në gjemë, që është mund është mu definu. Nuk ndihmon. Êshtë ma e fështirë se të vynë ko, po pesh hup,
edhe fiton kondicion shumë, edhe psiqikën, do me thonë, krejt bjen zero. Oh. E zbëros krejt energjin. Ata të keqt, që thë. Krejt e hek. E hek atë keqt. E, hek edhe për mu kur shkon, se unë të keqt e hek i ty hongër, ku ku qa pëllqin. Okej. Okay. E, kur jemi për të ushqimi natyrisht, se ne mendojmë edhe për bebushat e vegjel, për zemrat e vogla, për recetat e të cilve kujdeset Mama Deus. Të dashur shikues, përshëndetje. Sot po takohemi për ta përgatitur një desert. Në këtë kohë ku të gjithë, dëshëm apo s'dëshëm, kemi në shtëpi hurma. Këto hurmat e fras e me gjull dates, që i thojnë hurmat me gjull, janë një lloj veçanti hurmave, të cilat fatmirësisht ne kemi në Kosovë për t'i blerë. Këto hurma me gjallë kikiriku, gjallë për në kikiriku të cilin e gjeta në shpar. Do t'a përzim me jogurt grek. Kemi më pak se një gotë jogurt grek, rreth 2 lugë gjalp kikiriko, i përzim, për mbi ora dhe si për dekor dhe për më shumë shije çokoladë përzirje. Një recetë shumë interesante, shumë e shijshme, ku e ndjen edhe shijen e kosit, edhe shijen e kikirikot, edhe ëmbëlsinë e hurmës, të gjitha në një vend. U përzim mjaftueshëm, hedhim nga pak të secila. Mos hezitoni këtë recetë ta përgatisni edhe me fëmijët tuaj. Unë e kam përgatitur para disa ditësh në shtëpi me Anikën e me Junën. E vërtet që gjithë shtëpia u bë rëmuj nga gjalpi i kikirikut edhe nga duart e bëra pes prej mbushjes, mirë po, knatësia nuk mungoj. Pra ndaj, po ju them edhe juve, e përgatisni edhe me fëmijët. Dhe këto më së miri është për fund t'i lëni në ngrirje ose në frigorifer për mbi 4 orë ose në friz për mbi 30 minuta. Ngrihen edhe bëhen tamam si bonbon çokoladë. Tash është koha si për nga një copë orë, se cilës. Okej, edhe çokoladën. Shpresoj që kjo ëmbëlsirë ka me i pëlqy edhe Rudit, si mjeshtre të ëmbëlsirave që e kemi, e ta shojmë qëfar note për maja Rudi për këtë ëmbëlsirë. Atëherë, kjo është receta jonë për ditën e sotme. Unë ju thash, kjo mësë mirë është 4 orë në frigorifer ose gjysmore në friz, që të ngrihet edhe ta mamë bëhet që një desert. Shumë i mirë. Po, banë edhe kështu si që është me provu, pse jo. Me këtë mbësir, ju uroj një të djetë të këndshme. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with this song, killing me softly with this song, telling my whole life with these words, kill me softly with this song. I heard he played
good song. I heard he had a style, and so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, drumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with their song. I felt so flushed with fever, embarrassed by the crowd. I felt he found my letters and read each one out loud. But he just kept right on strumming my pain with his fingers, ooh, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with this song. Ne kanë mbetur vetëm edhe dy pytje për Vjosën, për ndryshe me Vjosën kisha najt edhe një 70 pytje ja kisha shtru, edhe kishim bo muhabet, bile bile, qëpar gjygyma më ka pru shaferi, kisha qitë edhe qaj, e kisha përvlu, qatë qajin e esit, qatë 2-4-4-4, edhe kishim pi, ishim knaq, mirë po, gjdo takime ka dhe një përfundim, edhe ne në kanë mbetur veç edhe dy pytje. Edhe pytja e para fundit është numër 57, edhe kjo është numër me fat. Nuk e di pse, po është me fatit për Vjosën. Mun me nejme 57, mësë me punu mu. Dejmë 57 me punu. Dejmë 57. E ligji për pensionim 65 që? Pensiona, kështu. Me naj, dejmë 57, bol. Më buon shumë vjetë pun. O, i zemë, ti tonë konë ki me punu, për shkak se ti je në biznes privat, edhe ki qare pa dalë aty, bile më qyrë qikat që shpopunojnë. Plus, trajnimet që ti i jep, une po ta garantoj që ki me vazhdo dhe mas... Sigur, po vish, ja kum qitë vetës 57, ta shaj moj nuk e di, më barët edhe qysh, jemi me më shumë. Ha, numër 57, cila është puna që nuk do të doje të bëje? Qe, që pëllidhët me puna, përshë? Me lojen. Kështu pun... Jo, pun tjetër, se pun të përditshme e dim. Me lojen kom qef shumë. Me lo dritare? Na jemi 4 motra, edhe mua me nëndoj ke pun të shpis. Edhe matrorat me apke mu. Pse? Zdi. Edhe qaqë mu në kashti me pastru në shpeshom, ka që shumë vjetë që mu s'pastroj vetë. Se... E këtë e përu. Profesionin që se kësha bunë është, është pilote. Jëmë person që utëj shumë, po është veni vetëm ku në dorëzona kretë dhe kom frikë shumë. është aeroplani, kështu që pilote se kësha bunë kur. Dhe me thonë ti nuk kishe shku as me parashutë si shë kur, as bungee jumping, as heq. Kur gjë shka ka të bëj me lartësi? Jo. Dhe me thonë, okej, shpine ki rafsh në regullje, shumë bukur. Zero, krej. Zero, jemi në zero. Edhe tash e kemi edhe pytje në fundit numër 10. Pytja e fundit është numër 10. Uap, uap, uap. Edhe pse e di që Vjosa nuk ka kohë shumë të merët me rrjetet sociale, me gjithate,
Bete ka përzgjedh numrin 10 dhe pyetja ka të bëjë me rrjetet sociale. Cila është gjëja më e çuditshme që të ka shkruar dikush në rrjetet sociale? Ka shumë, po. Nuk është diçka që më kujtohet specifike. Kanë thonë, a mund është edhe tatu naj mjekër me ma bua, naj sena, naj. Po, lypen flukt. Me po, tatu. O, nash. Çka lypin tjetër, a ka? Lypen vetullat, për shembull, me abu. Vjen i bon vetullat një klientë. I pëlqejnë edhe buret klientës. Edhe po, shkron, vjos, a monët edhe bure jam i bu vetullat. Po, ja, bu i buon. Për shembull, janë bionda, janë matë buar, si dalon kimat. Shumë plus verës ja hopë edhe pak djele, edhe dojnë mi bo. Po për mu së është e qudeshme, po e di që njerëzë mund për, mi do pak, ma e qudeshme. Ma e qudeshme, po, por mante, nuk është sen i qudeshme, jo. Kësi pytje, ku e ke bu këto, ku i blenë këto, pytje zakonshme, po ka edhe pytje qudeshme sa dush, po që për momentin së më kujtohen. Po i kujtohen, okej. Okay. A kemi marrë edhe ndo një SMS? Jo pe personave që ja kom dërgu mu mesajën, motra edhe një era, komat mytë. Motra kam i mytë. Ndërsa këtu përfundojnë të gjitha pytjet për Vjosën, por une do të ashtroj edhe një. A do me shku në deti, oj zemër? Po, në deti pa tjetër, po gjonë pushimet i bëj qkurta. I bëj 3-4 ditë, 5 ditë, shkoj 2-3 herë, po ka pak. Shumë bukur, për shkak se dhe biznesi kërkon pranin tonë gjithsesi. E biles, por sot mendova se vjet me shku në Tajland. Kështu që atje 3-4 ditë smoj, nashta e bëj një pushim pak ma gjatë. Pak ma gjatë, bravo, shumë bukur dhe destinacioni është shumë i bukur. Për ndryshe, në rase vendos për det, sigurisht Shqiprin, Ulqinin i kje kështu po, si. Po, Shqiprin, bile. Destinacione, kështu që të urojmë pushim të këndshëm kudo që shkon. Faleminderit shumë për kohën që na e ke dhuru. Faleminderit gjithë edhe ti, je shumë u kënaqa shumë, edhe më kalun ti për shpejt këto minuta. Edhe unë u kënaqa me ty, si zakonisht që shkënaqem kur vi të këti. Kështu që ka qenë radha edhe Vjosa me artë të une mirë, po Vjos, a e din pse të kemi ftuar, pse të kemi ne në majtë të gjuhës? A e din? Jo. Jo. Nuk e din, pra. Duhet unë e mu qu prej qisaj ka rrigës trahatshme të Solosit, edhe me i tregu Vjosës, pse kemi ne Vjosën në majtë të gjuhës. Ah, sa e buko. Të kemi në majtë gjuhës se je yp. Faleminderit shumë, Gjire, shumë, e, shumë dhe bravo për punën që e bën. Faleminderit, në dhurat shumë e mirë. Për gjeneratat e reja që po i kryon në fushën e estetikës, faleminderit. Bravo shumë. Faleminderit shumë. Tërsknaci. Miq të nderuar, unë dhe Vjosa prej këtij këndi këtu, që ja ka nis pak më bon zet. Ju përshëndesim, ju dëshirojmë një të diel të këndshme. Ndrequni, ju kjo gjinia e bukur, po edhe kjo gjinia që s'është e bukur, burrat kishe. Po. Shkoni ndrequni, shkoni rahatoni veten, rahatoni shpirtin e juj, dukuni bukur se është mirë bre mu duk bukur. Disponimin ndryshe. Disponimin ta ndreq bre, që sa bukur mas po duker. Mas pare vetja, mandi po, masë me jave. Krejt qërë të hapë. Ju më puqim të bukur, të pa bukur, të krejt, të me thonë. Stop crying, 'cause I can't stand the sound. Your pain is painful and it's tearing me down. I hear glasses breaking as I sit up in my bed. I told that you didn't mean those nasty things you said. You fight about my knee, about me and my brother, and this I come home to. This is my shelter. It ain't easy growing up in World War III, never knowing what love could be. You'll see, I don't want love to destroy me like it has done my family. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. My
time I'll do anything. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Daddy, please don't leave. Daddy, please stop yelling, 'cause I can't stand the sound. Make mama stop crying, 'cause I need you around. My mama, she loves you. No matter what she says, it's true. I know that she hurts you, but remember, I love you too. I ran away today, ran from the noise, ran away. Don't wanna go back to that place, but don't have no choice, no choice, no way, no way. It ain't easy growing up in World War III, never knowing what love could be. You see, I don't want love to destroy me like it has done my family. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Mama, I'll do anything. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Daddy, please don't leave.